Shtëpia e Bardhë u mbyll përkohësisht të njëjtën në mbrëmje pasi një pako e dyshim të u zbulua në pjesën veriore të saj. Një grup gazetarësh të cilët ndodheshin në ndërtesë, shkruan në rrjetet sociale që u ishte thënë nga rrojët e sigurisë që të qëndronin në zonën e shtypit dhe të mos lëvisnin në ambientet e tjera, por pa i dhënë atyre një shpjegim më të hollësishëm. Në shtëpinë e Bardhë nuk ndodhej as presidenti, por as zëvendësi i tij. Obama ishte në Wilmington, ku mbajti një fjalim për transportin përpara se të lëviste për në New York. Pas rreth 2 orëve, autoritetet normalizuan situatën dhe sqaruan se pakoja nuk përbënte rrezik.